ato muaj që isha në burg. Bashkëshortja ime i ka pa disa video me një person tjetër. Kam gjetur edhe personin atë që kishte dalë në video. Ta do prifti me këto shkrime që thot këtu. Je bukur, je kshu, je ashtu, me zemra, me gjera, thash ça do prifti në këto. Ka gëzuar në njëri të Zotit. Ka gëzuar në njëri që është në vjetë, në vjetë. Paguar mirë prifti, e? Paguar e zahar, paguar, e? Për shëndetje miq dhe mirë se erdhët në video në radhës, jeni live me Odetën. Ditën e sotme unë dua të ndaj me ju historinë e një të riu nga Berati. Është 36 vjeç, quhet Shkëlzen Fushtani, i cili prej vitesh jeton në Greqi. Në fakt konfliktet që ka pasur me nënën e dy fëmijëve e kanë çuar pas sekurave. Dhe ai pretendon se tradhia ishte ajo që shkatëroi familjen e tyre, pasi bashkëshortja e akuzoi për dhunë dhe tentativë vrasje, gjë e cila mohohet nga 36 vjeçari, ndërkohë që ai pretendon se prifti me të cilën ajo u dashurua ishte ai që e mbrojti në gjykatë dhe pagoi policinë greke. Por çfarë ka ndodhur? Unë do e dëgjoj vetë nga goja e Shkëlzenit dhe menjëherë i dërgoj ftesën. Përshëndetje Shkëlzen. Përshëndetje. Më ke telefonuar për të ndarë një problem. Çfarë ka ndodhur me ty? Unë jam arrestuar për lënd narkotike. Po? Si fillimisht më kanë bërë një si tip skeme, pas një lloj fakti, pas një lloj gjeje. Arrita të kur isha ato vit, ato muaj që isha në burg. Po. Bashkëshortja ime i ka pa disa video me një person tjetër në TikToku që ishte, në brenda bet fjalë kur isha në burg. I thash kush është kjo person? Është një shoku im. Shoku jot, i thash unë, kështë mund të jetë shoku jot me këto banalitetet që shikoj këtu. E pak fjalë kur të dalë, i thash unë do la fosim i për gjitha. Sa dola përsaj, kur dola mba 17 muajsh, dola, më berën tjetër sken, si kur vajta për ta vrarë, për ta prerë, ajo me kamrat e shpije kishe vendosur kamra policia. Po? As një loj fakti, edhe atje ku më akuzon, 4-5 kamra, as një loj fakti që të thot që ore, bere, ja, ti e këtu, edhe ta pranoja edhe una arestimin që e kam berë. I vetoni në Greqi? Po. Konkretisht çfarë vendit Greqis? Në Manis. Atëre, dua të më shpjegosh historinë. Juve keni pasur probleme me bashkëshorten, ish bashkëshorten tuaj. Ja, fare probleme una kur isha, këto problemet më ndollën në burgu edhe mbrapa. Nuk kam pasur probleme me bashkëshorten time as edhe një herë. Juve sa vite martesë keni pasur bashkë? 7 vjet. 7 vjet. Po. Dua të pyesi e një orë me bashkëshorten që më pas më tregosh të gjithë problematikën tënde. Me shkosi. Ju jeni nga Berati? Po, ajo na Dibra me origjin, po banuse në institut në Tiranë. Berëm cilibrime të rregullta në Shqipëri, në Tiranë, e mora këtej, i fillova t'i beja letrat, shkoni mirë, pastaj më ndodhën më berën këto që më berën, shkova në burg, dola në burgu, pastaj më beri këtë të tjetër mbrapa edhe kur shkova në burg, besoj se fshihet ajo mbrapa, që të më fuste në burg mua edhe të bëjmë jetën e saj ku ta di unë, se qarë betë, zoti madhe e di se unë mund të fshihem qarë betë mbrapa pra të letra. Por, unë prandaj po të pyes, si ke pasur marrëdhënien me ish bashkëshorten? Shumë mirë, edhe ata që më njohin që kemi pasur hyrje dalje, shoqëria që është këtu për shembull, më than mua nuk e besoj sa ku arrit ça ashtu. Juve jeni bër prindër të dy fëmijëve. Po, un kam edhe një djalë tjetër me jashtë martesore. Para se të mirja këtë, kam pasur martesore me një grua tjetër. Ndërkohë, Shkëlzen, ju sa vite që ndruat martesë që më pas tire në burg? 7 vjet. Pas 7 viteve ti dënohesh nga drejtësia greke për shkak të lëndëve narkotike që nuk u dënova, çeva para burgim. A në para burgim? Sa qëndruat në para burgim? 18 muaj. 17 muaj. Po. Në këto 17 muaj ti mësove se bashkëshortja, nëna e dy fëmijëve të kishte tradhuar. Po, më tradhtoj se i ka pa video të vetë që i kishe ngarkuar në TikTok.
Çfarë videosh ishin ato në TikTok që peti? Video me një person dore zezë që ullëqin, e ke parasysh. Por si e ka marrë e guximin e martuar të postoj në një rrjet social, publik, për gjithë njerëzit, një video që puthet me një person tjetër? Së mund të amendoj do të që mund të ju thejmë, nuk e di. Mua së më intereson ajo, mua më intereson vetëm se më bëjmë të gjerat, më rrëtë. Jo, dua ta kuptoj qartë historinë që ta rrim të problemi. Ti në momenti që i kape këto video dhe u balafaqove me nën e fëmijëve, çfarë të tha? Asnjë gjë, edhe aty shkusit i kam thënë, nuk çfarë të them mua, tha, nuk di se çfarë të them më tha. I tha shumë na erdha te juve në malësi, se mendoja se malësia thash kishte burra, jo gra. Unë erdha të mirë e ngrua për besim, jo për tradhëti, unë për tradhëti e mora një thash edhe e lash. E dyta prap thash unë, apo marrëm qa fëmit rrugve. E dyta herë thash prap mua e kjo gjë. Unë përndaj erdha malësi, thash se mendoja se jeni me kanune, me ligje. Por vetë nëna e fëmijëve, Sonila, çfarë të tha? Nuk kam asnjë mirë kuptim me atë. Ajo vetëm kërkon të fusim burg, që të jetojë lirë, se kur jam unë jashtë e ke parasysh i ruhet, edhe nuk e përkrajnë njerëzit këtu kur dola na burgu, nuk e përkrajnë, nuk ka asnjë dëshmitar. Unë kam 10 dëshmitarë, as ka asnjë. Ke parasysh ka vetëm një prift që erdhi në fillim kur i nxorra videot una e anulloi gjykata këtu. Pastaj i sa gjukata mos largohet nga vendi këtu, ajo iku pa urdhër gjukate, shkoi me një vend atje mi mban fëmijët mbyllur në asin, na atje tani ka ikur në vend tjetër. Unë shikoj të fëmijët e mi, kam një vit e gjysëm, nuk shikoj njëherë, nuk flas dot. Para 2-3 ditësh më morin telefon, më dërgoi pak, më tha mua do japësh një firmë që kam ikur në vend që vajt atje, vetëm më kërcënon që vetëm kur e ka qefin që doja në një firmë, na gjë më mirë në telefon. E kuptoj. Një vit e gjysëm s'më kishte marrë asnjëherë. Përpara se të bie shkëlqyer në burg, ju keni pasur konflikte sepse kjo tradhtia erdhi papritur. Asnjë lloj konflikti s'ka, asnjë lloj dhune nëpër spitale, vetëm të mira ka pasur na mua, kam paguar leshtë e kokës që kam cilë ata dy fëmijë në jetë, Odeta i kam me fakte na doktori, s'ka asnjë lloj fakti ndaj meje që ajo thot më dhunon, do më vrasin, do më presin, po s'ka një lloj fakti, një jo, fakt. Jo, unë jam shumë kurioze të di kur ti i tregove videot që e kape duke u puthur me një tjetër. Çfarë të tha ajo? Kërkoi ndarjen? Çfarë tha? Gjë, asnjë gjë, edhe pak para 2-3 ditësh që më ka marrë në kamerë, kam dërguar një video me që i ka vënë kokën fëmis, kemën këtu në kokët, edhe o më honë, si jam una. I thashe kam video mëj, kur nëzirë edhe fytyrën edhe me fëmin, i thashe si e ti mëj. I më honë të gjitha, ke para syshë, thot nuk jam una, ty si jam unë kjo, s'kam berun këto, i kam shok, ata, pra ta thot i kam shok. Shok si? Nga i moment që ti dole nga burgu undave? Unë dole edhe nuk mund të vje do të shpia të shikoja fëmit e mi, kam marrë një policë, kam vajtu të shpia, nuk pranon të më nxitë të fëmit, polici vetëm kur i bërtiti polici, sa nxitë fëmit, i shikoj fëmit. Përstaj, sa pa fëmit i takova, i blia gjera, i nxirja për lodrat, se nxori një urdhër gjukata, po? Ti shikoja tre herë në javët, i shikoja, mire bukur, i umilja gjera, qaj u duish, përstaj, hiku pa urdhër gjukatës fare, nuk, hiku këshu, i kam berë 20 denancime, asnjë lloj zgjidhje. Kur jeni ndar, kur jeni divorcuar përfundimisht? Po them, e gjithë kam qenë në burg unë edhe dola, s'kam pasur më kontakte me atë, vetëm shikoja fëmit. Kam një vit e gjysëm tani s'kam para fëmit. Për një vit po bëj që kam dal. Një vit e gjysëm që kam dal. Pra, ju keni një vit e gjysëm të ndar. Ndërkohë që ajo nuk të dha asnjë shpjegim për gjithçka. Një lloj shpjegimi fare as një lloj arsye. Vetëm i mohon të gjitha gjërat, sikur unë i kam bërë keq, sikur kështu, po unë i faktoj, ato që i them unë i faktoj me video të gjitha, edhe që i dhunon fëmit i kam me video, që i godet, edhe me shenja, me fotografira që janë të nxirë fëmit në surrat, me shenja në fytyrë, i kam të gjitha me fakte, kurse ajo thot vetëm me gojë. Atëherë shkëlqen, të lutem, se të kam pyetur disa herë dhe s'ma ke thyer përgjigjen. Kur dole nga burgu dhe u ballafaqove me nënën e fëmijëve për tradhtin, duke treguar videon, çfarë të tha konkretisht? As jo, më tha mua, tha me këtë person, unë s'kam qenë fare, unë kam edhe personin, se doja të nuk më linte ajo imja që të mirja vesh të vërtetën.
Të kuptoj. Se mos gaboja unë si person, kam gjetur edhe personin atë që kishte dalë në video, e kam telefonuar, e kam edhe atë në regjistrim duke folur, që thotë që ka qenë këtu te mua, në zona këtu ka qenë Kallamat, ka qenë te ka i me gjithë të jemën e saj, është në dini edhe e jemë e saj. Po? Kur kam marrë të vllajën e saj, e kam edhe me biseda me vllajën e saj, i thash kush është ky person, nuk e njoh, më tha. I thash, okej, lërës të po njoh una, mos më thoj, thash që i pësta jam unë fajtori motër stende. Qëfar të tha personi në fjalë? A i është shqiptar apo është grek? Është shqiptar, dore zez. I përket një komunitetit egjiptian? Po, pranoj, e kam të regjistruar. Nuk pranoj që ka marrëdhënie seksuale, kur i thash pasaj që kam videon, më ka bërë blokazh. Juve i dhatë fund martesës, ajo mori fëmijët dhe iku, ndërkohë që fëmijët nuk t'i lati takoje? Jo, këtu më alla urdhërin gjukata, edhe më bente sajerë, më benin sajerë me gjithë policinë bashkë, po? Më benin këto gjitha tjesi që mua të më fusti në burke, edhe pas më në fund e arritën, u dënova prapë për së dyti erë 18 muaj. Për çfarë u dënove herën e dytë? U dënova sikur vajta ta vrisja këtë gruan, edhe më dënuan, i thash prekurores, zonja prekurore, po më dënoni kot, se kam bërë unë këto veprat. Do pendojeni, thash, kur dal na burgu, se unë po dola dhe një na burgu, thash, do pendojeni, si gjukat. Qa mund të beshta? Qa mund të bej, thash, unë janë mendimet e mija, po do mendojeni si gjukat. Se po më fusni të pa drejtat për burgjet, thash, brenda, që të rri zonja, thash, e lirë me priftin, edhe unë vetë të vdes për burgjet brenda, thash, unë është e pa drejt kjo. Me gjithë atë më dënuan, e ktheva edhe një gjyqin brapa, e morën prap të njëjtët edhe një mi math në gjukat, si nuk e di prokurori mi math, edhe më nxorën. Por fëmijët? Fëmijët i kam takuar, kaloja mirë e bukur, pastaj ajo u zhduk deri këtej. Sa kohë ke pa i takuar fëmijët? Një ditë e gjysmë. Të ka marrë malli? Më ka marrë malli sa një zot e di. Kur i ke takuar për të fundit, çfarë të thanë? Për herë të fundit besap nuk mund të flasin qartë të mitë, në luna që i heqë ajo, nuk i shqiptojnë fjallët, i madhi vetëm flet edhe fryen damat këtu, nuk i shqiptojnë do të zerë ato, kur e kësha berë që në ajo, mos më bende kjo ato antatate që më bende sa herë, e kësha berë që unë fëmi të vija të i mire të policia edhe t'ja dorëzoja të policia që t'i mirë të ajo. Edhe kur ikni fëmijët i trishte zvarre se nuk ikni na mua. Sa vjetë që janë fëmijët aktualisht? 7 vjetë që dhe 5 vjetë e gjysëm i vogli. O, që nga të vejgjel. Edhe nuk flasin fare. Ju më keni treguar se keni plot fakte dhe regjistrime që vërtetoni se në gjithë të histori që ka ndodhur në familjen tuaj, ju jeni i pafajshëm. Sot, nëna e dy fëmijëve të tu jeton me një prift në Greqi. Prifti ka dhënë deklaratën në gjyq që hiku deri këtej, erdhi prifti dhe tha që o hiqeni deri këtej që të ikin në Athinë, arsye që mos shikoja unë prift ku kishte marrëdhënie me këtë, se më vonë pastaj kur e dha deklaratën gjykata të ikte ajo, deklarova që kush është ky këtu, është prifti. Prifti nuk i thash nuk mundet të vinë në gjykatë. Prifti është për te kisha. Këtu në gjykatë jeni juve. Ta do prifti me këto shkrimet që thot këtu. Je bukur, je kshu, je ashtu, je këto, je me zemrë, me gjëra, thash ça do prifti në këto. Prifti thash una duhet të dënohet. Po edhe hoqën priftin fare. Ju keni zbuluar se nëna e fëmijëve ka pasur një marrëdhënie me një prift aty? Me prifta edhe me shumë të tjerë, ka pasur edhe me një tjetër në Athinë, me një djalë tjetër prapë duke puthur, përveç atij tjetrit, edhe me një tjetër që më ka marrë më kërcënuan do të vras, do të pres. I kam të gjitha në shkrim skrop, i kam bërë denancim polici. Policia nuk pranon të t'i bëja denancim se dilte e vërteta që unë gjithmonë flas me fakte, nuk pranuan, i thash do t'a bëni denancimin tani se unë do ngjitem në Athinë, do veta bëj në Athinë denancimin tek policia më e madhe. Ky personi po më akuzon, po më kërcënon, do më vrasin, do më presin. Ndërkohë ti ke folur me nënën e fëmijëve sepse ti e ke një numër telefoni. Ke folur që për çfarë i bën të gjitha këto, ju i keni dhënë fund marrëdhënies. Për shkak të tradhtisë që u ndat. Për çfarë ai vazhdon të hakmerret me ju?
Nuk e kuqa numrin, Adeta, një numër që është berë që e ka dhenë si deklarat në gjukat, e ka mbyllur. Këtë numrin para 2-3 ditësh më mori që kërko një firmë tani në shkolla, që ka iku në event, vej event tjetër, 2 ditë po bej që ka marrë këtë numrin, që ma la. Jo, kur ke folur dhe më për para, a ke diskutuar në njërë që me në fëmijëve? Jo, fare, asë një kur nuk i fare, a ka iku, e shdukur, e ke prasë, s'kam pasur asë një loj, nuk më ka marrë njërë të thot që na fol njërë me fëmijët e tu, fare, iqë, si kur edhe unë t'isha që keq fare, të më mirë të njërë të flisja me fëmijët, në anë shpirtërore, pas njërë, fare, iqë, fare, iqë. Shkëlzen, po si ka mundësi, 7 vite martes, ti më thej kam shkuar shumë mirë, njëri u të ndryshoj kështu? I kam me foto kur ka qenë, po ta shikosh Odeta se si ka qenë në fotot, do të dërgoj disa foto tani, ku kemi qenë bashk, edhe tani ka një lidhje, ta shikosh vetëm në fotografit, i dërgon të gjitha që si ishte edhe si është, ka është dita me natën. Shkrizen, por qëfar me ndoni jo? Ju e një ndarë tashmo, bëjnë një vite gjysë që nuk jeni më bashkë. Pse i bëndë gjitha këto veprime? Pse ajo kërkon që të të bëj ende keqë ty? Për qëfar? Ajo me sa me ndoni una, e kërcënon policia greke, që të më ngarkoj më një ngërkes për ate që kam qenë unë në burg. Policia e bente vetëm për ate e fushës si tip dëshmitare, se me sa kam marrë vesh una në për mite e këshu largë e largë, ajo më duket se ka dhe një dëshmi të fshet në polici. Qëfar dëshmi e të fshet? Që fshet burri im të këtu, për që u akuzova una. Atje ku akuzojshë una, pëstaj kur dola në burgu, më lartë kishin qenë edhe shumë vendet të tjera, edhe kam pasur dorë e disa në këta policat grek, që ishin të tyret, edhe si të mbulonin faktet, dhe më ngarkon të muar, që të keni provë që ja dhe policia ben punë këtu në teren. Dhe të po më ndajshin, kur ju thash pëstaj që atje ku më akuzoni mua më lartë janë edhe 15 vende janë të tuajat, së më kanë rëmuar me, u prejnë policat. Sa ju thash këto fjalë, u prejnë, i thash unë do t'ju fusë në burg. Dhe ju mendoni që ish bashkëshortja, nëna e dy djeve të tu, ka bashkëpunuar e policinë që juve t'ju fusë në burg? Po, jam 99% i sakë. Por pse du t'a bënde këtë gjë? Dhe do të shikoj jetën me pak fjalë më duket. Jetë e lirë, me këti dalin për para, fëmitin banë vetëm thjesht se të fitoj letra në fëmit, por sfjet e tira nuk i kuptoj do të dita, qa mund të ju them të shpik gjerat, të mendime, kot, fantazira. Jo, shkëllzen, ajo shumë mirë, nëse nuk të dashuron të më ty, mund të ndaje dhe të vazhdon të jetën e saj, nuk ishte pëse të shpik të dhe policia ty të arreston të. E i thashe dhe unë të ndajshme me mirë kuptim, ose dojtë shikoj e jetën të ende, diri këtu jemi bashk, mi e bëdorën, ti a bëdorën, përsa përket për ata fëmi, qa më takon, i thash, ti shikoj, ti takoj, qa kushtet, qa më takon, të u pagoj, edhe se cili punën e vetë, të më bërë gjithë këto gjerat, i anashkallon mua betet. Ke mundu shkërzen të flasësh me familjarët e saj? Ata, dersa ju kam të reguar faktet, videot gjerat, më kanë bërë blok në rrjetet sociale, nuk flasin me mua, se s'kanë qatë të thonë, janë të kapur, si e thonë të kapi që qizi me faj, nuk mund qatë të thonë me ata, te kanë gojnë të mbyllur, s'kanë qatë mund të thonë me. E kuptoj, për pos që ajo të ka trathuar dhe kjo gjë ka marrë fund tashmë për ty, ty nuk ti intereson më jeta e saj, ajo që ty të shqetson janë dy fëmijët, që keni sjellë në këtë jetë së bashku me Sonilën, dhe jo vetëm që nuk i takon fëmijët, jo vetëm që nuk i takon fëmijët, por ti pretendon në këtë live me Odetën që ajo i dhunon. Po, e jam sim, janë që 99% edhe ajo edhe e jam e saj. Nga e vërteton, si e ke parë? Jam e saj, kur dola në burgu e kapi fëmin të varre dhe i ram pas kokës këshu me pëllem, edhe i ku këshu, për së mund të bëja do të gjese, unë isha aqë ngarkuar që një fjalë të thoshe, unë pa bërë gjefare, ata më arrestojnë. Jo që pra të moment më rajë qëllë i sa së mëzuri poshtë, kisha që mund të bëja me, vetëm thash mbaju se po re në burg,
Do ju mbaç fare dhe do tallin njerëzit me fëmijët e tu edhe u troqa as i thash as gjys fjale, i thash të lutem thash mos i gacmo fëmijët. Po, po, me sytë e mi, nenën e kam parë me sytë e mi, kurse ata e kam e video, vetëm do shikosh të kajo video kur ju përtet fëmive, i kam thënë pastaj një fjalë, më falë për shprejnë, i thash p***u edhe ik, po s'duke muna, edhe ajo nuk duket në video, vetëm që qanë fëmija, nuk e mund të arrisja të filmoj atë e fix, po e zeri sa i vërtetohet, e ke parasysh, kurse kam që i mbajat e shpia, kur rinte me i shpi tjetër, që vetëm qanë fëmija brenda, kam në Athinë që i mban vetëm mbyllur atje ku jeton të tani, kam quar një detektiv që i ka i mban vetëm mbyllur edhe dalin në diktarja si në ta zojqët e veçkër, si dalin në fole edhe vetëm shikoj në gjamet, se kam quar detektiv në Athinë që i kam berë fotografi. Ndërko, ti nuk mundesh do të flasësh me nënën e tyre, për t'i kërkuar llogari për atë që ajo bën ndaj dy fëmijëve. Asë një gjenë nuk mundem una, unë së mundem të flasë me fëmit, së më lemë fëmit jo me për këto të tjerat, po edhe fëmit, që të mjapin fëmit njerë, kërkon të pitoj diçka nga mua, ja tani që i ra halli që do t'i iki na, që ka iku na event ku ishte, ka vajtu me event tjetër, po nuk e e për shkolla shkresën ku kanë qenë të fëmit të registruar, më kërkon mua tani të firmos una, që më mori me të mirë dy ditë, një ditë të parë, ditë e dytë, ma tha direkt lajmin që do firmos, i tha shumë nuk mund firmos do të, së vrasë në fëmit me duart e mija, bollë dhe po i keshë trajton. I qartë, ti ke folur për para dy ditve dhe po më thuaj më mori me të mirë, në të shkuptim të mori me të mirë? Që më nëzori fëmit me pak fjalë, se kësha një vite gjusëm s'kisha folur. A, ke folur me dy fëmijet e tu. Ke një mesaj për t'i përcjell në nësë dy fëmive? Për fëmit, dua që mos t'i keshë trajtoj, mos t'i raj, për atë pun do merret gjykata, unë do ta gjej të drejtën për ata fëmijë. Ti kërkon të marrësh kujdestarinë e fëmijëve? Po, do ta marrë dhe do vinë në Shqipëri, nuk mund të jetoj me atë kjo rraca këtu. Je i gatshëm që të përballesh me nënën e fëmijëve nëse ajo pranon që të hyjë në këtë live? Shumë i gatshëm, as kam frikë se më drejtë çerpiku fare. 28 vjeçaria Sonila Fushtani, nëna e dy fëmijëve, e pranoi ftesën që unë i dërgova dhe është e gatshme të përballet me babain e dy fëmijëve të saj. Kështu që në këtë moment do ftoj Sonilën. Ish babai i fëmijëve të tu ka bërë një denoncim që s'ka kontakte me fëmijët. Po? Ai do të flasim me fëmijët, por tregon që ju jeni pengesa që ai s'ka kontakte me fëmijët. Besoj se keni marrë dhe përgjigjen për çfarë arsye s'ka kontakt me fëmijët. Ai më foli dhe më tregoi për jetën që kishit së bashku 7 vite. Dhe më tregoi që divorci kishte ardhur si pasojë të tradhtisë bashkëshortore nga ana juaj. Jo, as pak s'është e vërtet. Ndaj ajo, do të them ndaj jo me dokumenta, i më ndar për shkak sepse ai më shton të dhunë ndaj fëmijëve, ndaj meje, për shkak të përzinjtën e tia me drogën, e cila të gjithë fajin më odhi mua si për, si ku mund isha shkaku në me dy fëmi në shpi, sepse asë i firme nuk disi që fa më bëj një mashku në dhe jashta, dhe kur bëheshin në gjyqjet, thoshte që unë i dua fëmi, unë i bëj, unë i kthej, kur i donë dhe i donë, dhe bethan, i dëshon si fëmi, du t'esh i përpik në dhe fëmi dhe. E ta shusënila, që ka ndodhë me steje dhe shkëllzenit? A i tërgoj versionin e vetë, foli për jetën e vetë, por realisht unë dua të gjoj dhe zërin tuaj. Çfarë ka ndodhur mes teje dhe shkëlzenit? Se mori fund pas 7 vite martesa juaj? E gjithë shka ku i redi fundi për shkak sepse ati ju i ushtruar punës narkotikas. Unë blejt në jetë në ti me punë të pista, e cila la pasdore mua dhe fëmive, e cila nuk kërë në shpi fare, nuk do të intereson të këta fëmi, a ka nevoj për një baba, apo s'ka nevoj, a ka nevoj të për dashuri, për ngrosi, apo nuk ka, 5 vjet i kam vritur vetë, dhe psa i ishte, i, dhe me thënë, ishte i lidhë me mua të moment, largohi në shpia dhe më thoshte, nëse ti të u të regosh ku shkoj, unë të heqë kokën, dhe i thashë që nuk të mas gjë. Nga frika, se mos do më vriste, unë flisja. Në mbrenda në shpi, gjeja shumë gjëra që nuk duhet lejuar në shpi. Pashkak se unë i pashë, fillon të goditjet që 7 zane. Duke më nësë interesuar që unë shkishe sa të zanë me mbarë më person. Nuk interesoj që është fëmija ti brënda në barë tim. Nuk interesoj që ajë fëmi ka nevoj për dashuri. Nuk është ti imi gjitha banë. Edhe sot sa i ditë i thënë, bëj
analizat atyre fëmijëve, që janë apo janë të tutë. Tanë nuk ka nevojë zotë, di që janë të mitë. Bas 5 vjetësh, më thotë tani, di që janë të mitë. Bas që familje nuk është që ti është të thuash, unë jam burë. Unë jam burë. Këta nuk e thamë të që unë jam grua, a pla nuk e bëjtë të tyrën timën si grua, sepse më përqen vetja, të nuk e thamë të të. Të dalë unë të rrinë, si shrinë a i, diskove, kazinove, qinove, të lele grupve, të pi arkotika, dhe unë mos t'jem djeni, të vinë në shpit në qëlloj mua, të më dhejnë nga shpia, të rrajë fëmijët, që është taj? Dhe unë nga frika se do më vrishtim duja gojen. 5 vjetë dhunë nga i person dhe sot e mohon. Që cila unë kam vidje që ka shqyrë dhejën, nga anë kom shire. Dhe më thotë, unë do marë fëmijët, o t'i qojnë jetimore, thjesht që të shpëtoj vetën time. Por qëfar të shpëtosh vetën duke lënduaj një nënë? Që ata fëmijë sot për risun për e taj. Jam baba dhe jam në vetë, nuk është taj. Nuk pyet një ai fëmijë, është mirë, s'është mirë, i duhet gjë, si duhet gjë. E dashur Sonila, ai në fakt pretendon të kundërthën. Ai më tregoi që ndarja jonë erdhi për shkak të tradhtisë. Unë i kapa disa mesazhe, disa video që ai ajo i postonte në TikTok, pati marrëdhënie me një prift që e mbrojti në gjukat. Jo. Gjë që nuk ndodhet. Gjë që nuk ndodhet. Gjë që nuk ndodhet. Tu në Greqi kanë një si thonë, kanë një ndim humare siç bën në Shqipëri. Në përgjamia që do dhrujnë dim jetimorve njëzve që kanë nevoj, jam tjesht kisha që marrë pjesë femrat nevojtare. Në jam krepët në ndime madha, plan në ndime ekonomike, dhe me thëmë ushqime, bebelina, gjëtë të vogla. E qartë. Pra... Nuk ka lirje një ndim humare nga një person 99 vjetë që është prift. Më nga trohen gjëra ndima me diçka që nuk është. Të shikosh video e tia, skandal, nga më të ndryshmet, mund ta bëj vetëm njëri, një person, një moshkull që është i rrugave, jo papa, aty s'u thotë papa. Por sa i përket të kesh shoqëri, kjo nuk thotë që ke lidhje. Kjo nuk është lidhje. Në lidhje, shoqëri ka plot, shoqëri kanë plot, po jo është lidhje. Lidhje nuk bëj sepse kam fëmijë. Dhe nuk dhe lë fëmijët e mi mbrapa, për thjesht për lidhje. Unë fëmijët e mi si kam lënë asë në praskënd botë. Jo për atë, po praskënd. Se jam nën, jam dhe papa për ata fëmi. Pra, ju pretendoni që ai nuk i merr telefon fëmijët, jo se ju jeni pengesë për të. Dëgjo, do të them diçka. Unë do isha lumtur nëse fëmia ime do kishte një papa. Bëja papa, të sinqert, papa të flasë shumë gjithë shpje. Jo si nën, po do flasë gjithë si gjithë nga tjera. Unë do isha lumtur nëse fëmia ime do kishte ngrosin e papajt. Do t'i jepte disi dashuri. Do t'i përkushtoj ashtu si që unë i përkushtohem. Jo thjesht unë e dua, ta pus, ta lë, jo, sa i fëmi ka shumë veturime, ka vizita, ka dashuri, dhe ushqime, do la shumë gjëra dhe të poshtë, sa e shtë mund sa ka mërë taksin, ku është e baba? Ku është? Jeta nuk është dalë bëqin fëtë një rrugve, dhe kur të bimë mëndja një 6 muaj për ata fëmi. Jo, atë nuk e përmëj. Të vitëm që loj mua për firma tjera këse të përmëj. Të vitëm jetë me shoqëri dhe me rrugë pistave, punë të ndyra që këtu në Greqi, po të apesh emrin e ti në polici, a i është vetë për punë të pista, nuk është për gjë atyra. Gjë që kam duruar, për çfarë? Frika, dhuna, goditja, kërcënimet. Nga mos dokumenta që sot edhe sot s'kam dokumenta, punë me të zezë. Pa dit një isë ku punoj. Vetë në lokal në një adet, dhe nga dhe atyta dhe mos përka policia, pa dokumenta, mos pagurin një dënë, që s'duhet. Për çfarë pra të femi, që jam? Ma një të redervojnë një rrimë, kam të qilë për të rritur fëmijët e mi, dhe a i sotë nësot më bëj mua kërcenim dhe shantash të separmëj. Jo ati, pas një jutë. Dhe vetë me gjë që më thotë, do të marrë fëmijët, e do të flakë në rrugë si mbeturim. Se s'ke dokumenta, s'ke mbështetje, s'ke ndim, i co femër. Qo janë të rrimat në Evropë? Sa femërave u heqit koka dhe askush nuk e ti gjë për te, kushe ka bërë? Fëmijët janë vegjel. Realisht nuk i kuptojnë të gjitha problemet që keni ju, të dy prindrit, e kërkojnë babajnë? Realiteti është që jo, sepse nuk është si ka rritur ai. Nuk është të ka ndojnë mbi kokë. Që të thujnë emrin baba, nuk ka ndojnë mbi kokë. Kure fëmijet që kërë kam sjellë në jetë demë tani, është anë ime. është anë ime ka që 4 vjetë, ka që në Greqi, edhe kërë kam sjellë në jetë ka që mama ime të koka, edhe nuk kam pasur nevojë dhe plasit të rënda. Dhe nevoja më shumë të më dhe ka qenë familja ime që është në Shqipëri, që nësot mamane kam këtu 4 vjetë.
Mama ime në batë të fëmi, lanë, shplanë, gatuan, kujtës pa të fëmi si tjetë, qëku tjetë burë e grua. Dare se mama ime ka prishu një familje për të bajtu të fëmi. Dhe a i thotë më ngrej zërin mua, do ngrej gjithë të vëmaga të, tu i thonë më të fortit, si të thënë Shqipë, më të fortit, më bosat e Evropës, do t'i ngrej që unë të poshtu, se ti jetë ishë të femër. Jo ti, po qdo femër. Shkëllzen, jemi këtu të tre dhe Sonila, po i mohon të gjitha ato që më tregove. Sonila tregon që ka qenë një nën, një grua e dhunuar nga ju. Ato faktet gënjense i kam bërë unë vetja. Mund të bëjë një pyetje lutem? Patjetër. Do të zonjësh? Patjetër. Dëshironi që të jap numrin e policisë të gjithë ose t'i shpjegoj se situata se çfarë lloj babai dhe çfarë burri është? Çfarë do i thoj? Nga si është kuto në burr, më fal. Dhe ta pyetësh sa herë Sonila Fustani ka ardhur në zyrën tuaj? Sa herë ka ardhur me shenja në fyt? Sa herë ka ardhur me lot në sy? Sa herë? Bëre një fotografi. Bëz bëre një fotografi ti kështu. Dëshiron të dërgoj një video? Dëshiron të dërgoj një video që je kapur nga komshia duke hapur dyrën me forcë ndërsa unë isha me prera në bak në tualet? Jo, të nga bim. Komshiu në zirë nga komshiu. Dëshiron? Unë dëshiroj pa atë video në dëshiron të japë fotografi të mësar. Dëshiron të japë fotografi të tua se qëfar lëjit e lukë si bëm, ndërkohë se unë për fmi të tu bëm, qopa si nëndë si babat, dëshiron? Lutë luksin unë e kam bërë tani, kur kam dalë nga burgu, të dregoj këtyre këtu edhe ty bashkë, që unë s'jam sakat edhe nuk jam gënjeshtar si puna jote. Jeta luksit, më falë, jeta luksit bërë kërë unë fëmi simi prokushtojmë ashtu si shdu si baba. Jeta luksin e bej nuk e nëzikë që faqen si puna jote, e bej me kratë e mi, shos i kam duar, tani kam ardhur nga puna, edhe e bej me kratë e mi jetën e luksit e nuk e bej të vetë të shtrojnë prifit edhe zdoj dhe zagareve rrugve. E ke shumë gabim, e ke shumë gabim. Ato që jurë në burë për punë të drogë, për drogë dhe për gjatë pista jurë e ti sëra unë, e para. Dhe në polici për kam bajtë unë në shënja, s'ke bajtë të ti. Dukë jam kërcanua që thjesht jam një copë femër, s'kam dokumenta, s'kam ndima, më vle të glashtë të zamë. Pa mjeri për kra, në rëpin që unë do t'i marë të fëmi, e do të lërë rrugve. Se unë kam shok, kam bosa, kam bosa drogë. Fakto një dëshmidi, një fakt. Është shumë e thjeshtë, mund t'jap videot, mund t'jap fotografit, mund t'jap dënuën e policisë të vitesh dhe të paraqitesh, mund t'a marrë vetë zonjusha që këtu. Nuk është e nevojshme, shumë e shumë gjëra. Shkëlzen, ti e akuzove... Shkëlzen. Atë video që të ke dërguash, e ke dërguar edhe këtu në gjukat, që ke qenë ti ajo që më ke hequr video e më ke berë kastile kurdhin, që kishe lenë fëmijët dhe unë byllë dera, mua mos më moho, mos më mashtroj, është zoti madh lartëj. Ti mua në mund më gënjesh, o detën mund të gënjesh, do njeri mund të gënjesh, atë lartë nuk e gënjen do të asë njeri, a i di mirë dhe vërdetën. Me gojë, mund t'i gënjesh, e kuptove? Me gojë unë gënjej shumë njerës. Po të i the policisë që kur dola në burgu që unë të mes tre kamrave, ati ku të aguzoja të këshoqa jote që jërda dhe me shokun tim, mes tre kamrave e bere ti dhe policijat në fusje në burg, që janë tre kamra në pozicion. Në rrasë të parë të vitu që akuzon polici në shtetit për gjatë që s'janë, e gjë cila që ti kërkosh me vite për punë të pista, të vitu një që zënë shtetit në gojë, të vitu që zënë shtetit në gojë në rrasë të parë, në vend të kur bëjmë krimet të pranosh fajet dhe bëdhalli që su bërë, në fund të akuzun shtetin. E para, sepse asë kush nuk jetë femre, u shdo dhe i femre, nëse është të me kje që nuk je fëmijet. E para, jam pa dokumenta, të kam dhe njërë dhe po të asim përsëri pra sot, jam pa dokumenta. Po në e ma një Amerikan të qenë pun që mbaj fëmijet, me një Amerikan të qenë. Në sërgohë muaj një apizisht, më të tojë një apizisht, ti ke vëdua lekë për ka fëmijat. Interesi më i lartë, edhe për ju të dy, janë dy fëmijat. Ti pranove këtu në këtë lajë që, kura jo të akuzoj Sonila që bën jetë luksi, ti pranove që po e bëj jetë luksi. Ke ndihmuar ndonjëherë në vlera monetare për fëmijat? O, deta e kemi deklaruar në gjyqë ka berë zonja, më kërkonte mua, dhe më mirte 600 euro në muaj, edhe... U besi gjukate dhe përstaj e fshiu atë gjukat, vetë zonja e hodhin gjukat, vetë e fshiu, nuk e interesonë, jam me letra të shkëllzen. Për të mos më akuzo. Shkëllzen, pak rëndësi ka qa vendos gjukata. Ti si baba, a i ke bërë vetë? Ajo, unë si baba sa ka qenë këtu, si të kam thënë në basë,
ja kam çuar në mes policisë gjerat, me taksi zonjën e kam daluar, kam edhe dëshmitar, edhe taksixhiun që e kam garkuar, kam marrë edhe zonjën me plaçkat, me sonjat që kisha marrë për fëmijë. Më tregoni apudhiks, zotri, më tregoni apudhiks, më dhon që ti më dhon me bindur. Më tregoni apudhiks, të gatje ja prova. Sa sa gjithësisht, më tregon prova. Më tregon prova që unë kam prova që sonjës fustan ti kam dërguar lek pa ta fëmijë. Që po jam baba, jam baba. Jep një përgjigje për baba tjere. Jep dhe mua një përgjigje, po më bëbin dhe mua si baba. Me që ta shkin fëmijët. Ti ma është fëmijë të rritur. Të rritur, shëndër shemi, la një femër, me një mërë kamë të shëpranu. Edhe në ashtë të pranu të kam fëmijë. Me ta thëmë për të rritu, lajt, nuk të pranu që t'ja fëmijë. Ta bësh në min kaqë. Sonila, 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 të lutem, Sonila. Nëse ti ata fëmijë, të lutem, Sonila, nëse ti ata fëmijë, i ke sjellë në jetë, një sekondë, shkëlzen, shkëlzen, të lutem, Sonila, nëse, Sonila, Sonila, të lutem. Të dërgoj fotografitë tua që dërgon me mijëra euro në TikTok kilek, po për fëmijën tënd nuk kilek, ama ti e don, unë ta mbaj, ta ushqej, ta rrish, të kujdesem për të sinën si baba, të intereson, të rri unë tërë ditën në punë, të visi ushtarë, ku se murët, jam unë shjeti zotëri, jam unë, e të mështu ashtë mua që u të marë fëmijë, që ka zënë fustanë e sa pranoj, asë me gjysh, asë me shtetë, ma asë një gjë, nuk ta pranoj, Sonila, jam po klarë edashur... që i tam, edhe të mbaj vetë, ma vërë të to, ma vërë të to, kam dërguar festë, futu në shkollë dhe jep me atimin si baba thua që fëmijë t'i gjej në shkollë, më thej që jo, më thej jo të bërë dhe blok, ku t'i bërë blok, t'ja të rrë për mundaj këtu. Shko sa faktë janë këtu. Jam fatë që ti ke marrë për të pista, si kam pa e tu, nuk të kam përzirë unë, jam një cokë nërë, se të më thej që unë bëjet lukësi, më thej që unë bëjet lukësi, nuk është fajnë, fajnë është e ke vitë. Fajnë e kje vetë si si zhjetë jetëm. Sonila dhe shkërzeni lutem. E dashur Sonila, the pak më parë që unë nuk të lejoj fëmijët. Nëse ti fëmijët i kërësien një jetë me shkërzenin, dhe nëse për ata fëmi po jep edhe djersën e fundit, ti duhet i lësh kontakt me babaj. Në i do fëmijët e tu, mos i ndaj kur nga babaj. I mirë i keqë, a i është babaj tyre. Më të bëj një pytje? Pa tjetër. I kam kërkuar ndajë. I kam quar letrën për ndajë që nga Shqipëria. Kam thënë avokat që nga Shqipëria. Ka humbur gjurmë që unë nuk, askush nuk di vendodhjen time. Që dhe do me thënë, dhe vendodhja shkizën fustani, nuk tjetë, më falë po flasë, po flasë, më respektu që po flasë, po flasë. Ja, një sekundë, shkizën. Po flasë, dy jetë të kazën litra për ndarje, dhe më thënë nuk gjemë shkizën fustani. Do të vi për sërë litra për ndarje, do të vejtu që të shikosh dhe ti të po flasë në cuta të ku je. Nuk pranon ndarjen për shkak të interesat e tija. Unë thjesht do ndarje, do ndarje me këtë lidhje dokumenta. Nëse se pranon, do më vishin përgjigje, të lutem po flas. Shkëlzen, dal të dëgjojmë Sonilën një herë dhe pastaj fol ti Shkëlzen. Po Sonila. Ndarjen do ta jap puna në Shqipëri. Në Shqipëri atje do të vi letra ti mos kimera, do të vi letra ti mos kimera, se kam vite po ta kërkoj s'po ma jet. Jo, nuk ta pranoj asë njërë dhe unë ndarjen këtu, në Shqipëri, atje ku jam arsuar, ku të mërë... Ndarjen të ka vërës, aty si qka për tardush. Dhe do t'i të beta lala këtu me priftërin dhe me lojë bërë... Kjesu nga bi, e kjesu, me vërë të to prova. E kjuri gjithë fëmive... Më jetë prova, do t'ja prova nga telefoni, të tuat. Ti s'ke asë një provë, maj. Ti u vetëm thjesht e bërë me gjithë policinë bashkë... Je i sigurt, je i sigurt. Po mua s'ma ullë do t'ko Më falë, po të klasë shumë të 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 shumë. O shkëlzen, të lutem, i lëm këto kam lindur dhe do vdes shqiptar, se këto gjëra na ka lënë mbra pa ne, shkëlzen. Me faktë, lërë në policia që a mërë, më qatë mbushin letra të jetë amë. Nuk ka shtet, më falë, nuk ka shtet që bën punë ti me hile. Kërë bërë në shtetit, kërë ati sa më të mëtenuar 18 muaj, këte më nëzorë në burë, kërë i dërgova faktet, që e bërë ti me gjithë policit që më futë në burë. Më faktet, shë avokat e ime nuk lëvizi nga vëndi? Qish lëzë, asë më ngeleson, më të avokat e jote e bërë i mirë punën muaj, me gjithë policit për erë të panë më futë në dërgova 18 muaj. Je i sigur të? Dhe ka e ka përë për tra dhe ti në familje... Mu edhe për burgu që më ke putur jo për ty për ata fëmijë
Për çdo gjë aktiv që jesh mbrapa do ta paguash. Po ti sa më në keqe, unë sot do kisha ndihmë nga familja ime, që sot mama ime ka 4 vjet këtu. Dhe jo them se pa njerëz të tjerë si janë. Do mesazhe me vllajin tem që i kam shkruar te Urgjina Burgu, kush është ky person e nuk e njoh. Edhe më kanë bërë blok të tërë se nuk kanë surrat me, kur i kam thuar video, i kam të gjitha, me të gjitha. Shkallëzen e kështë nga bimë. Shkallëzen, po të punosh në lokal, shkallëzen, normalisht kështë hoqëri shkallëzen. Mos nga druke ku me bjureku. Kur të thua shumë kam fatë, do të kështë fatë duke që në krevat, në shpime të, ajo është fatë i me matë. Në lokal, se mund t'jesh për shoqëri, o nuk mund t'akuzoj. Se foto që kitë jam skandale. Ma më thua po bëj jetë lukëse, nuk i brotëm së të hirë me vitë. Po priftin datë, moj, do priftin datë. Pa e një që janë në fësat dhe më kërë. E? Organet e priftin i do më. Sa e nuk i ndonë në fësat, si kafsh pa grënë e pa bje. Sa e nuk i ardhë nga në kërra, shkëzën nuk të pranoj. Shkëzën nuk të pranoj. Për priftin që e fakte fort. Ti të vitur njërë. Ti e mësuar të shkirë shkëllëzën dhe Sonila, shkëllëzën dhe Sonila. Do mesajë të saj që këtëm kanë zirë në fëmina barkët në këllështë që një të vdesë. Do dhe këtë mesajë ti. Si kam ato mesajë që jam të telefoni, do? Nga Lima, nga ishe para, që e thot shkëllëzën nuk të arë kur që ti më ke goditur dhe më letë të vdisja duke pasur emoragji mu ba fëmijën. Dë mua e shë në barë, që unë jam trundit. Prandaj, moj, i dërgon me thashe themet, moj, me të qatë, thoj dhe jo, shkullëzën e keshë dabi. Keni shkambyrë mesajët dhe sa ishe në burë. Ju i keni dhe në fund, jeni në proces divorci. Ndoshta për shkak të mlefit, të inateve që keni me njëri tjetrin, mendoni në fund që bashkë keni sjell një jetë dy fëmi. Qëfar faj kanë ata fëmi që gjithë kjo situatë të ndikoj të kata? Unë kam edhe me avukato deta në Shqipëria që kam folur që kopej proceset e ndarjes, ajo s'ka asni gjë, nuk ka kërkuar asni gjë, kërkon të bej ndarjen, ku se do tjetë e lirë, se e në Shqipëri po vajten do të avrasi njërë dhe sa një ratë dhe parë, se do keni një kërë... Ndaj mama e mi e tonë, mama, edhe i pak tutë lutan, më faqë që përën gjë mama t'ime. Thot që po të bëj daje në Shqipëri dhe të avrasi familja ti, më fali, e mund të gjë mama t'ime në kamër? Po. Jo të është mama imë, për shëndetje deta. Për shëndetje zonjë, si jeni? Që prap dëga gjion, digjoz gjion, që ka shtrua dhunë në familje dhe ka shra familje ofënduse nga më të ndryshme. Që ka shkure e që a posu në polici. Vete me gjithë që kontende të avama. Që ka ndrejtë një putë shumë për t'i heqë kokën vajzës, për të ndrojtë kokën e vetë. Që i ka thonë djali të vokër nuk të qunim, po t'i gjej baba. Po me sa ka, me sa... Djarin e man e ka akoma me që nuk flet me goj, akoma që ndron me atë frikë, se duke vrafur i ati i vetë krepër plasë për toke. Që vajzën më ka tërtulua, si mos më kesh. Ka lindur djarin man, unë kam shkue te vajza. Ka lindur djarin dit, unë kam shku te vajza. Unë po bëj 4 vjetë me vajzën. Vajza punon me një mero kamër, unë majtë të tapë 2000 në shpi. Që sot këtë apëmi janë pashkohë. Punën e kishtë e në farë kushtani se po flaftë të lutëm që ndronë ma respekt për moshën që ka, po shkoj 60 vjeqe, nuk jam 20 vjeqe, të lutëm, se nuk e shatë dritë për zreti, nuk e kem bajtë të gojnë fare, nuk e ardhë edhe nuk e kërsnua, ke s'jëve edhe një djallë që te, kush është kënë djallë për shpisë, e thash nuk e njo, a të nëmë në darë ke ardhë me shumë me thikë në brezë për t'i hejtë kokën vajzës time. Edhe e vushë shumë në shumë të lokali i Shqipëris, duke pashe një njëri të tanin brinda në polici, e ke larguar në momente e ke thënë vetë me gojë, duke thënë për lokale, që ku shua bajzën në sëntime në punë, unë dhe të dhasë ty që je pronar, edhe bajzën në sëntime. Qabe, ty edhe atë bashkë po ta kisha në mendë, të zoti po e futi në mendë, a zoti. Nuk ja rrite, nuk ja rrite, sëpse shteti bori gjitha të mirë, gjitha mrekullit, se nga ardhja shtetit jemi këtu sot ne, se po t'ishtë për ty, ishtë ndryshë. Kur kemi, kur kemi, në shkëllëzën të lutëm, zonja gazetare të lutëm. Po, shkëllëzën, shkëllëzën. Shkëllëzën. Zonja gazetare. Po, ju dëgjoj. Ka lindur djali i madh, sa ka bërë një ditë gjys, një muaj gjys djali, ka ndarë policia mrena.
nuk dinin që asuna zvajza, ti më ngelur. Kanë arë policia dhe e kanë shkatru shtëpinë. Çka ka ndodhur tha shumë? Tha diku i kisha një borx, edhe për të shoh për të dërguar një qend sporti, diku më rrëpërtuara, nuk e di çka bani, ne nuk dinim çu, çka ka bë ky. Asuna zvajza. Kanë arë pyetë policinë e gjithë çka ka ndodhur në 2017. Edhe kanë më nuk e di sa u rëndën brenda. Të falenderoj, zonj, të falenderoj. Sot smirë të janë pashto, vajza i bëristes, dhe i tha, të mi kuptohemi burë e grue për hapër të 2000 që kemi në mes, mos i lëmë në prapa, të vazhden shkollën, ashtë i si shduhet, tha. Se mu tha, i kam të zmonë, tha. I vopi është anamik gjaku, edhe i mori të ta nevojit për një psikolog për të afru që ja kemi afru të kështolla psikologun, po baba i fëmijeve i ka langun nga shkolla, se nuk do. Thot do të fusë avukatën në mes, avukatën futën në mes, po ti si je baba, du një oke si baba. Vajza kishtë punën në larkë, duke i thënë avukatja, ti e ta di shpinë se ku e ke. Ti di hapa që e ke në Perama, nga gjithëja ramë në Perama. Në Perama, vajza nuk i lakë të punonte, nga ishë avukatja, ishte avukatja e këhut vajzës time. E qaj. U bëmë e shëzimin, e hoqë edhe nga burgu, të falenderoj. Të falenderoj. Do t'u çoj në burg në fund. Para të zot që është lart kam. Shkëlzen, shkëlzen. O shkëlzen, të lutem tani. Tani këto janë kërcënime. Do t'u çoj në burg. Kë do të çosh në burg? Nënën e fëmijëve. Në ligj po na bëra. O çfarë ligj? Nëse ka ndodhur diçka. Shkëlzen. Shkëlzen, të lutem. Shkëlzen. Shkëlzen, të lutem. Nëse ajo të ka tradhtuar, nuk futesh në burg për tradhti. Jo, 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 e kanë dhirë tani ligë shqiptari, e kanë... Nuk është ligë, nuk është ligë, në asin vënd tjetër të bashkimit Europian nuk ka ligë që futet partneri në bukë se të rathoj, ajo që u lidhë bashkë janë fëmijët, ajo do vazhdo jetë në sajti, do vazhdo shjetën tënde, qetësoni, mirë kuptojni dhe bëni më të mirë për fëmijët, qëfar bëtë bashkë mbaroj, me ndotë dy fëmijët shkëlzen, dy fëmijët e tu, ty du të dhimë se vetëm dy fëmijët, nuk e më punë me Sonilën, ty nuk të dhimë se të më Sonila, nuk e dashuron më Sonilën, a Sonila nuk të do më ty, ajo që u lidh juve të dyve janë dy fëmijët, por nuk mund t'i thuash, shkëlzen, nuk të lejoj, sinqerisht nuk të lejoj, nuk mund t'i thuash në nësë fëmijëve do të fusë në burg, ku do t'i lësh fëmijët një jetimore, qatë shfar do bësh? Odeta, dale një sekundë me Odeta, se ajo a jeshte mirë të më fusin mua në burg. Jo, nuk të kam futur, nuk kesh nga bim. Më vërtetoj një fakt, më kuptoj, më vërtetoj një fakt. Që është kjo më ke futur ti, më vërtetoj një fakt. Unë po të dua të fusë që këtu, nuk kam që të fusë, nuk kam që bërë që ti. Të kam lënë të lirë, të kam në të qikon që të në tante. Si e të kam në lënë të qesë. Unë të nuk kërën se boja, të në tëllë i shteti. Sonila, që të solë, sepse po shkojmë drejtë fundit. Rodën më të madhe e dua nga njëriju që është i Zotit. Që ndimon femat nevojtare, atë dua shumë. Atë prodhë dua të parën. Shkëlzen, Sonila, të lutem, Sonila. Të prifit të? Ato një dhe të prifit. A e shpër me pa që dua? Në vend. Ka gëzuar një njëri që është në vjetë, në vjetë. Ka gëzuar të kërcuar në të kurpi. Paguan a i gjyqet tënde që i banë disë me 30 euro, ti se adil do t'i paguash gjithë ato gjyqet, po t'paguan mirë prifti, e? Edhe gjukatën i ka paguan mirë. Paguan prefti, se si e pësutit e lojë mu, situatën. Paguan e gjukatën, paguan, e? Mirë kërë dhe baba, kushtë në ta ty situatën time? Si dhe ti situatën time? Kushtë në ta ty? Do t'ja vesh kushtë në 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 kam dërguar kaq, kam kaq, bëra kaq si baba. Ku je? 5 vjet, ze shkëmbën kushtani. 5 vjet apo që na dimni veta. Ve sot po mbaj veten. Po mbaj veten. Po i bëj mamë time. Do të lasë. Nuk kam se të lasë, se nuk mund ta hedhësh poshtë dhirtën e mamës time. Dhirtën e mamës time, familjes time nuk e ka poshtë, jo ti pas kush. Shkëlzen, shkëlzen, diçka të fundit shkëlzen sepse po shkojmë drejt fundit. Shkëlzen, diçka të fundit. Më lejo t'i bëj një pyetje Sonilës. Sonila, ndoshta ka ardhur momenti t'i harroni, t'i hidhni mbrapa të gjitha. Je gatshme që ai sa herë të telefonoj, t'ia lësh fëmijët të dëgjojë zërin, pasi do t'i bëj dhe një pyetje shkëlzenit pas teje. Do më përgjigjesh më pak këtu të gazetare që je? Po.
A është gjendja si baba, të japish problemi të për fëmijët një, të japi lirë në shkollë 2, të panoj ndarjen 3. A është gati, dhe unë jam gati të bëj. Shkëllëzer, ke një përgjigje për t'i dhënë Sonilës? Ndarjen do t'a bëjmë në Shqipëri, jo këtu. Këtu me priftit edhe me fustare. Do të vi letra për ndarjen nga Shqipëria, do të vi letra. Unë në regër i sa të një. Shkëllëzer, shkëllëzer kushtani. Ndaja po vjen nga Shqipëria, shumë shpejt do kesh letër natë përsëri. Po vish edhe ti në Shqipëri. Unë e dua të ndaju, do s'do ti, unë grua jote me letra e më mirë të ikur. Ore, më vjen turp, unë që ati kam qërë, më vjen turp. Më vjen turp, më është e fështuar vë gjithë e ta ime. Kur i me ndoj, gruera e ti kam qërë. Banale gjera nuk kam, banale gjera ke ti. Unë po përgjithë të gjera të tëmë. Shkëllëzen. A gjesë për fëmijët një, e dashur Sonila, pa dyshim që ti ke të drejtat e tua, të shkosh drejt divorcit, ti japësh fund saj martese, pa dyshim që Shkëllëzeni do vendosi gjukata detyrimi ushqimor dhe ai duhet ta pagoj për fëmijët, pa dyshim që Shkëllëzeni duhet jetë prezent në jetën e fëmijëve, në rritje, në kujdesin e tyre, çfarëdo lloj kërkese që mund të duhet për shkollën e fëmijëve, duhet jetë Shkëllëzeni, por aman, kjo nuk e pengon që ti vësh kushtet pika mbi i dhe ata fëmijë mos gjejnë zërin e babait. Fal gazetar, të thash do një, më çfarë ai do mbaj këto 3 pika, më jam gjë ta bëj dom. Nuk kam gjë kundra. Ama kur ky zbër nuk bën asgjë për pak sekond, nëse ky nuk bën një hap për këtë fëmijë, unë s'bëj dot asnjë hap për të. Përpara për mua janë fëmijët. Nëse ky nuk më tregon tre hapat e fëmijëve. Sonila, nëse ti e do të nëse ti e do të mirën e fëmijëve, unë të këshilloj mos i ndaj nga babaj. Fëmijët nuk janë pronë ase jotja, ase Shkëllëzenit. Që ti vendos kushte, Shkëllëzeni vendos kushte dhe fëmijët po kthehen kukulla, ju lutem. Fëmijët ka nevoj për babajnë dhe për nënën. Qa babaj është kur fëmijët e janë pa shkollë, si është për një përgjigje të fushtarë? Më lejo të pyes edhe Shkëllëzenin. Shkëllëzen, kjo gjë i ka ardhur fundi, ajo po kërkon divorcin. Ti, si baba, duhet ishi përgjishëm. Fëmit kanë qenë në shkollë atje ku ka qenë, po i ku se ju prishin intereset me prift, pati se ju prift i eshtë... Shkëllëzen, mos i këthejemi mua abeteve të vjetra. Shkëllëzen. Unë punë në lokal, unë shqe fëmit e mi. O, shkëllëzen. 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 Shkëllëzen të lutem. Të lutem, Sonila, shkëllëzen të lutem. Ke një përgjigje për t'i dhënë Sonilës? Përgjigje, qa përgjigje, gjyshin do t'a bëjmë ndarjen në Shqipëri, do përballemi me gjykata shqiptare në Shqipëri. Patjetër. Policia e tani do mlesh të flasësh? Po, Shkëllëzen. E ka pranuar edhe zonja që e mbron policia se... Po lëri këto Shkëllëzen, lëri këto gjëra tani, jo e mbron policia, jo se mbron policia. Kthej një përgjigje. Ajo kërkon divorcin, ti thoj po, do t'a jap divorcin. Ajo kërkon një firmë që është normale për shkollën e fëmijëve, ti duhet t'a japësh firmën. Po Deta nuk mund t'jap firmën ku do të vej zonja. Zonja ka brenda një viti hikuar aty, do vej na Athinë do vej. Po do punoj më Shkëllëzen, do punoj, do jetoj. Ti do lësh fëmijët pa shkollë. Po Deta kur ajo zonjë mua të më japin letra nga doktori që e kam parë psikologët, fëmijët e mi që i ka hequr dhunë. Nuk jam në shkollë, kesh një gabim. Në shkollë jepet psikologu falas, e kesh një gabim Shkëllëzen Fustani. Unë jam vetë nën, kam dy fëmijë, kam një djalë dhe një vajzë. Kesh me jetë. Ju falenderoj, ju lutem, për hir të dy fëmijëve, ajo që ju ka ndodhur ju, nuk jeni as të parët, as të fundit që ndaheni. Bëhuni qytetar, ndahuni në mënyrë të qytetruar, sepse të gjitha këto konflikte, të gjitha këto inate, mlefe që janë xhini njëri tjetrit, ju nuk po e kuptoni. Fëmijët tuaj po shkatërrohen nga gjithçka që ju po bëni. Mendojeni gjëra të ndryshe. I keni dhënë fund martesës, ti duhet ta respektosh Shkëllëzen, Sonilën deri në fund të jetës, është nëna e fëmijëve të tu, edhe ti Sonila, çfarë do lloj që ti jesh Shkëllëzeni. Gjërat i një sekond Shkëllëzen. E dashur Sonila, Shkëllëzeni ka probleme me drejtsinë, do t'i zgjidhë vetë me drejtsinë.
Ti e dashur është babai i fëmijëve të tu. Nuk ju andron dot babain e fëmijëve. Dhe gjithë jetën do të lidhi kjo gjë me shkelzenin. Bëhuni qytetar, ndajini gjërat dhe vetëm për hir të fëmijëve takohuni dhe t'i bëjni fëmijët tuaj të lumtur. Do bëheni pishman kur ata të rriten, dhe atëherë do ta kuptoni. Ju flas nga eksperjenca e rasteve që trajtoj. Kuptoj, edhe unë sa është të pranoj të tre gjëra që janë fëmijët në shkollë, të pagoj detyrimet që janë. Tose unë edhe ti të besh të lavao, kam video unë edhe me ty me të lavao. O shkëlzen, o shkëlzen, o shkëlzen, o shkëlzen, o shkëlzen, Sonila, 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 ndaloj një sekundë, o shkëlzen, ti harron që njerëzit do jetojnë, ajo do vazhdoj jetën shkëlzen. Ti do ta kuptosh që ajo do zërdhë një partner, do martohet, nuk është më gruaja jote. Ajo le të vazhdoj, nuk jam una. Ti mos u merr me jetën e Sonilës më shkëlzen. Nuk ka ç't intereson jeta e Sonilës. Ty të intereson jeta e dy fëmijëve më shkëlzen. Nuk më intereson jeta e Sonilës, se ke nuk po më kupton Odeta. Unë kam bër ushqime, zonja i do lek, un lek nuk mund t'jap zonjës ti, zonja me lek të tallet edhe mos kena ta fëmijë të han patatina, i kam fëmijë që han patatina, Odeta. Po mos shkëlzen, mos u merr me këto, të lutem, të lutem, të lutem, të lutem. Më falë sekond, më falë, dëgjoj sekond. Fëmijë po t'han patatina, së mura, ngjire në për shpitalin, të vitup një si fletë. Ato janë anamik gjakur, ku kanë qenë me ty, dhe sot ushqime që hana do t'i haun. Ushqime që ato fëmijë ti havu, nuk do ta them dhe live kështu. Unë për vetë ndim me vuaj sirop. Unë, po ta them dhe live. Ata ushqime që han fëmijë ti havu. Uroj të bëhet më e mira dhe të gjeni të dy zgjidhjen më të mirë për dy fëmijët. Ju falenderoj dhe ju përshëndes të dyve nga Tirana. Falendet shumë për të dy. Mirupafshim. Mirë, ne kemi ardhur në fund edhe për këtë live të dashur miq. Ju falenderoj që qëndruat me mua deri në fund të kësaj video. Mos harroni që të jepni komentin tuaj, përshtypjen tuaj për historinë që ndan bashkë dhe këtu lart tek fotografia ime, mund të klikoni që të abonoheni, ku çdo ditë u ndaj me ju histori të ndryshme që denoncohen te Live me Odetën. Faleminderit!